Sundimtarët e regjimit Sali Berisha dhe Edi Rama kanë sjellë në Shqipëri mafios ndërkombëtar me të cilët kanë krijuar lidhje familjare dhe u kanë dhënë pasuri e fonde publike, u kanë krijuar terren biznesesh e monopole në sektor strategjik jashtë kontrollit të shtetit. Në prill 2005, 3 muaj para se Sali Berisha të rikthehej në pushtet, në Shqipëri erdhi mafiozi ndërkombëtar serbo-bosnjak Damir Fazlić, i shfaqur hapur në krah të Sali Berishës dhe i prezantuar si kryekëshilltar i fushatës elektorale të PD-s, ndërsa 6 muaj pasi Sali Berisha filloi detyrën si kryeministër, Damir Fazlić hapi kompanitë e para në Shqipëri me objekt aktiviteti në energji, puse nafte e gazi, import karburante, shitblerje toka shtetërore, import eksport e mallrash, agjenci konsulencash për bizneset, përfshirje në investimet e rrugëve, furnizim me armë e municione për forcat e armatosura. Fillimisht Damir Fazlić krijoi kompaninë Rudnep, Blencers Petroleum, Rompetrol e Petrol Slovenia Tirana, të gjitha pa kapital financiar për aktivitetet në vazhdim, pa deklarime bilance shtatimore e pa transaksione bankare. Në këto kompani kontrabande dhe lavatriçe miliardash të korrupsionit gjatë pushtetit Berisha e të trafiqeve, u përfshin Argita Berisha dhe bashkëshorti Amarbër Maltezi, gjoja si partner për konsulenca juridike mjedisore, por ata ishin ortak në nhije me Damir Fazlić. Këtë e vërtetoi dosja penale Parku Porto Romano 2009 në Durrës, ku rezultoi se kryeministri Sali Berisha, në favor të mafiozit serbo-bosnjak Damir Fazlić, e rrjedhimisht të vajzës dhe dhëndrit për të nxjerrë miliona euro fitime, vendosi të zgjeroj parkun ekzistues energjetik me 810 hektar, nga 51 hektar që ishte projekti i miratuar në vitin 2001. Në dosjen penale numër 3258, të përgatitur nga prokurori Genti Xholi, është faktuar pastrimi 132 milionë eurove korrupsion në Shqipëri e Qipro, i bërë nga Damir Fazlić gjatë pushtetit Berisha, së bashku me Argita Berishën e Amarbër Maltezin. Këtë e fakton kërkesa numër 212, fraksion 32 e protokollit, datë 23 dhjetor 2008, drejtuar gjykatës së lartë të Qipros, me objekt të dhëna për aktivitetin ndërkombëtar të pastrimit të parave të krimit nga Damir Fazlić, Argita Berisha dhe bashkëshorti i Maltezi, të maskuar pas ortakes Flutura Kola. Pastrimin e parave e kanë kryer nëpërmjet kompanive Altaria Research Limited, Avomar Limited, Amerito Limited, Polygraph Invest Limited, Iron Gold Services, Pluto Inco Ltd e Kelena Ltd, me bazë në Qipro dhe me filiale fiktive në Shqipëri, të gjitha nën kontrollin e Damir Fazlić dhe familjes Berisha, të përmendura në dosje non grata nga Anglia. Aq lidhje të ngushta e të shumëfishta interesash krijoi Sali Berisha dhe familja e tij me mafiozin serbo-bosnjak Damir Fazlić, sa e bëri pjesë të mbledhjeve të qeverisë dhe Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ndërsa si rezidencë personale i dha vilën numër 30 të ish kryeministrit Mehmet Shehu. Kryeministri Edi Rama në vitin 2018 solli në Shqipëri mafiozin izraelit Ron Jefet, të cilit i ka krijuar zona të lira biznesi e pastrimi parash nëpërmjet kompanive fiktive të krijuara të marra në ortakëri dhe monopoleve në sektor të sigurisë kombëtare. Izraeliti Edi Ramës ka krijuar kompanit Uno 18, Timac Defense, Timac Aviation, Timac Turk, Advanced Arms Technology, 1820 Albania, 1820 Black Oil e të tjerë. Këto veprojnë në sektorin e nxjerrjes dhe import-eksportit të naftës, armëve, municioneve, mjeteve ushtarake, parase elektronike dhe ndërtimeve, ndërsa një nga monopolet është ai i armëve, municioneve, dronëve e mjeteve luftarake, në ortakëri me kompaninë shtetërore Kajo. Ron Jefet është objekti një padije gjyqësore në SBA për mashtrim financiar, duke përdorur lidhjet me kryeministrin Edi Rama, emri i të cilit është përmendur për favore ekonomike me pasuritë publike, licencat dhe aktivitetet e biznesit në Shqipëri. Aq lidhje të ngushta interesash të pista ka Edi Rama me mafiozin Ron Jefet, sa e merr në delegacionet e qeverisë dhe sajojnë vendime e ligje klienteliste, ndërsa për qëndrimin në Tiranë i ka vënë në dispozicion vilën numër 31 të ish diktatorit Enver Hoxha në qendër të bllokut. Megjithse qeveria është rekord për korrupsionin me tenderët e PPP-t në krejt zinxhirin, nga kryeministria deri në njësinë e ulët të administratës, Edi Rama vazhdon të deklarojë se Shqipëria ka sistemin më të modernizuar të prokurimeve në rajon dhe në shumë vende të OBE-s. Sistemi mund të jetë i përparuar, por ata që zhvillojnë tender dhe ankandet, përfshien në pazare dhe paracaktime të privatëve që marrin fondet dhe tokat, siç ka vepruar kryeministri Edi Rama me koncesione, PPP dhe ankande projektesh për investime publike. Rasti i radhës është konkursi ndërkombëtar, i zhvilluar më 23 qershor 2026 në drejtimin e kryeministrit Edi Rama me objekt kontrate, projekti masterplanit të kampusit universitar Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në finalen e këtij konkursi, Edi Rama kishte përzgjedhur 5 bashkime operatorësh me kompani projektimi, 4 nga të cilat vazhduan garën formalisht
me skenar të parapërgatitur, sepse e dinin që për masterplanin e kampusit universitar Aleksandr Mojsiu në Durrës ishte paracaktuar kompania belge 51N4E, bashkë me filialet e saj belge 51N4E Kast dhe Jeshil SHPK. Dihet që në kompanin belge 51N4E SHPK punon Rea Gjillari, vajza e Linda Ramës, bashkëshorte së kryeministrit Edi Rama. Prandaj ky i ka dhënë dhe vazhdon t'i jap tendera ankande të shumt për projekte investimesh dhe mbikëqyrje zbatimit të tyre. Kryeministri Edi Rama, edhe nën presionin e protestës masive kundër aferave të tij korruptive, i dha projektin e kampusit universitar në Durrës, kompanisë ku punon vajza e bashkëshortes Linda Rama, shpallur më 6 korrik 2026 nëpërmjet Agjencisë Kombëtare të Planifikimit të Territorit. Kjo kompani ka projektuar edhe sarajet e Edi Ramës në Surrel, projektin e sheshit Skënderbej dhe pedonales në Tiranë, kompleksin sportiv të stadiumit Niko Dovana në Durrës dhe projektet e kullave në territorin e jashtëm rreth stadiumit. Edi Rama i ka dhënë projektin e lungëmarrjes në Vlorë, qendrën COD dhe kopshtin Eden brenda kryeministrisë, konsulencën arkitekturore të qeverisë për ndërtimin e banesave pas tërmetit, shkolla, qendra sportive, kulturore, sociale, godina shtetërore e të tjerë. Por kjo firmë ka marrë edhe projekte për kulla, hotele, resorte, komplekse me pallate e vila, investitorët e të cilave, në këmbim të marrjes së lejeve të ndërtimit nga kryeministri Edi Rama, janë detyruar të pranojnë objektet e kompanisë 51N4E, ku punon vajza e Lindës. Kur Donald Trump u bë presidenti i SBA-s, ndër liderët më të gëzuar në rajon ishte Edi Rama. Edhe pse ishte Sali Berisha ai që hapi shampanjen, ai që u lumturua pa mas ishte kryeministri shqiptar, i cili kishte nisur të afrohet me dhëndrin dhe vajzën e tij. Rama i premtoi Jared Kushnerit ishullin e Sazanit dhe zonën e Zvërnecit, pra duke i qartë se ishte një manovër për t'u afruar sa më shumë me familjen Trump. Dhe suksesi i parë u arrit te bordi i paqes, ku Rama siguroi një karrige atje. Mirë po në momentin që familja Trump vendosi të nisë investimet, fillimisht në Zvërnec, duket se u përball me telashe të cilat kryeministri i kishte fshehur. Ndonse Rama u kishte dhënë garanci për investimin, prona ku do t'investohen 4 miliard euro rezulton në procese gjyqësore dhe aty del një emër kontrovers, Artur Shehu. Për të ne kemi shkruar disa herë, mirë po sot të gjitha faqet e mediave ndërkombëtare janë mbushur me faktin se Artur Shehu është një trafikant që del në dosjet e SPAK dhe ai ka falsifikuar dokumentet e pronës ku do të investojë vajza e presidentit amerikan. Reuters i ka kushtuar një artikull sot Artur Shehut, duke ia nxjerrë gjithë këpalarat. Biznesmeni shqiptar me bazë në Miami, i kërkuar nga autoritetet shqiptare për dyshime se ka pastër para të trafikut të drogës, dyshohet gjithashtu se ka falsifikuar dokumentet e pronësisë së tokës ku Jared Kushneri, dhëndri i presidentit amerikan Donald Trump, planifikon të ndërtojë një resort me vlerë disa miliard dollar. Kjo bëhet e ditur në dosjet hetimore të SPAK, të shqyrtuara nga agjencia Reuters. Biznesmeni Artur Shehu mohon të gjitha akuzat. Avokati i tij, Kujtim Cakrani, konfirmoi se prokuroria e posaçme ka lëshuar urdhër arresti ndaj Shehut për dyshime mbi pastrin e parave të grupeve të trafikut të drogës. Sipas dosjeve hetimore, Shehu dhe bashkëpunëtorët e tij akuzohen se kanë trafikuar kokainë nga Amerika e Jugut drejt porteve evropiane dhe më pas kanë pastruar fitimet përmes krijimit të një perandorie në sektorin e pasurive të paluajshme, duke përdorur edhe dokumente të falsifikuara pronësie. Ky artikull është ripublikuar, por ka shërbyer dhe si referencë për shumë shkrime nga media të tjera ndërkombëtare, si Al Jazeera, US News, IB Times e të tjerë. Pra, përmes këtyre shkrimeve del pastër se si Rama ka mashtruar familjen e Trump. Askush nuk mund ta mendojë se Kushner dhe Ivanka vendosën të investojnë pa marrë më parë garanci nga qeveria shqiptare. Rama u ka dalë atyre garant, por nuk e dinte se do të shpërthenin protestat dhe në kuadër të valës të tyre, në lojë do të hynte dhe SPAK. Pra, mashtrimi ndaj Trumpëve jo vetëm se ka dalë sheshit, por ka marrë jehon ndërkombëtare.